Zë vendës kryeministri i Republikës së Kosovës dhe ministri punëve të jashtme të Kosovës në pasditën e së shtunës qëndrojnë në prizren në hapjen e panairit organizuar nga AZR, ku me këtë rast për radiotelevizionin Besa ka dhënë një intervistë ekskluzive lidhur me formimin e gjykatës speciale, ku tha: "Realisht institucionet kosovare kanë marrë për detyrë në mes tjerash edhe themelimin e gjykatës speciale. Kjo gjykatë është për të zbardhur akuzat e Dik Martit. Jemi për të hequr pretendimet, këto që ne i kemi vlerësuar të padrejta, për çdo rrethani kemi asgjë për të fshehur. Është në interes që kjo çështje të përmbyllet një herë për gjithmonë", ka theksuar zëvendës kryeministri Hashim Thaçi. Realisht institucionet kosovare kanë marrë përgjegjësitë e tyre të bashkëpunimit dhe thellimit të partneritetit me bashkësinë ndërkombëtare. Në kadrë kësaj është edhe themelimi gjykatës speciale për Kosovën, një gjykatë kjo që pretendon që ti zbardhë akuzat e Dik Martit, pretendime këto që ne kemi vlerësuar të padrejta, por në çdo rrethon ne nuk kemi asgjë për të fshehur. Është në interes që kjo çështje të përmbyllet një herë për gjithmonë, që kjo re e zezë mbi Kosovën të hiqë dhe vendit të ecë për para. Kosova ka zhvilluar luft qlirimtare, të pastër, të standardeve ndërkumtare, duke respektuar normat ndërkumtare. Ta shëmbetet qështje e politikës kosovare që të ndërtoj konsensusin politik, por dhe qytetar, në mënyrë që kjo qështje të mos i ndaj njerëzit, por të tregoj një përkushtueshmëri për një unitet edhe politik edhe institucional, dhe me asnjë çmim ne dhe asnjë rrethon ne nuk guxojmë që ta lëndojmë apo të cenojmë partneritetin ton me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian dhe NATO-n. Unë dua të besoj që në ditët e ardhme ky konsensus, ky unitet dhe ky vendim do të merret dhe ne do t'i kryjmë përgjegjësitë tona që i kemi. Lidhur me rastin e Prizrenit, zoti Thaçi është shprehur se Prizreni dhe Kosova kanë mbajtur zgjedhjet e lira dhe të plota ku janë deklaruar qytetarët për kryetar dhe asambleist. Ne do të punojmë për qeverisje efektive, efikase, siç po ndodh në Prizren. Dhe Kosova kanë mbajtur zgjedhjet e lira, zgjedhjet këto të që janë deklaruar qytetarët e tyre për kryetarët por për asambleistët. Prandaj ne do të punojmë që të kemi qeverisje efektive, qeverisje efikase, siç po ndodh në Prizren, dhe sot kur këtë intervistë jam këtu nga qyteti Prizrenit, jam i impresionuar me ndryshimet që kanë ndodhur. Kurse ai është shprehur edhe për liritë e zgjedhjeve në Turqi dhe ato që pritet të mban në Shqipëri.